Unë uroj që javët e ardhshme të rifillojmë dialogun edhe me Prishtinën dhe me Beogradin, sepse secili vend është përballur me vështirësi politike, sociale, për të mundur të bëjmë avancimin. Është e rëndësishme për gjithë rajonin. Mendoj që kërkesat janë legjitime, nuk duhet të lëmë të vendoset një dialog i tërthort. Nuk është mënyra korrekte për të avancuar. Të paktën kemi një vullnet, mund të më bëni besim për këtë, për qëllimin e avancimit, sepse mendoj që për sigurinë e Europës sonë, për bashkimin e saj, duhet ta bëjmë këtë udhë. Por është legjitime të kemi ekzigjenca për këtë gjë. Nuk është ide e mirë kur mundohemi të përçajmë linjat apo të vëmë në dyshim procesin. Pra do vazhdojmë të ecim me forcë, do të riangazhojmë, ne do shkojmë krahas partnerëve tanë europian që në mënyrë që gjërat të avancojnë në Kosovë.